Buxheti i vitit 2020 nuk parashikon ndërtimin e asnjë vepre të re në infrastrukturë, por mbështet projektet e nisura: rrugën Kardish-Delvin, Unazën e Tiranës, Elbasan-Banj dhe bypassin e Shkodrës dhe Tepelenës. Në Komisionin Parlamentar të Veprimtarisë Prodhuese, Ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku tha se shkurtimi i fondeve për Ministrinë e Infrastrukturës rrezikon edhe një vepër tjetër të rëndësishme, Hekurudhën Tiran-Durrës. Kemi identifikuar se në buxhetin e vitit 2020, Ministria e Financave e ka zëruar fondin për Hekurudhat, duke e hequr 100 milion lek nga financimi i brendshëm dhe 200 milion nga financimi i jashtëm. Jemi në një pozicion të vështirë, një nga projektet më të rëndësishme që ne kemi dhe pjesë e strategjisë të transportit, sot rrezikohet për shkak të një buxheti të prerë. Ndonë se Ministria e Infrastrukturës ka propozuar projekte të reja, ato si pas Ballukut nuk janë miratuar nga Dikasteri i Financave. Na janë refuzuar të gjithë fondet për projekte të reja, por jo pa tjetër këtë e konsiderojmë një element negativ apo një element blokues. Pasi rrjeti rrugor shqiptar, sot është një gjendje shumë të mirë, përmirësimi është i dukshëm, ne kemi rritur kushtet e sigurisë, kemi rritur cilësinë e ofrimit të transportit rrugor. Por pavarësisht refuzimit të projekteve të reja, Ministria Balluku thotë se brenda pak javësh do të lançohen tre projekte të mëdha infrastrukturore, konkretisht Thuman-Rogozhin, aeroporti i Vlorës dhe tuneli i Llogaras. Kjo paket e tre projekteve të mëdha infrastrukturore lançohet brenda pak javësh, duke filluar me aeroportin e Vlorës. Do jetë një aeroport ndërkombëtar i përmasave të një kategorie të lartë, pra më të lartë se Tirana, kategorisë 4. Një nga projektet agresive që ne besojmë se është një rëndësi të veçantë për zhvillimin e turizmit, por edhe për konektivitetin, si një nga elementet më të rëndësishëm të bashkëpunimit rajonal, është dhe aksi i kategorisë A2, i cili parashikohet të ndërtohet si pjesë e korridorit Adriatiko-Jonian nga Thumana në Rogozhin. Është dhe tuneli Llogaras, i cili hap rrugën për një akses të menjëhershëm nga Vlora drejt Rivierës së Jugut. Buxheti i vitit 2020 do të vazhdojë mbështetjen për veprat që janë me financim të huaj, si bypassi i Fierit dhe Vlorës dhe rruga Qukës-Qafploç. Një pjesë tjetër e shpenzimeve kapitale do të financojë rrugët që po ndërtohen në partneritet publik-privat.